Kryeministri Edi Rama njoftoi sot se i qeveria ka bërë gati një paket të tretë ndihme për personat e prekur nga COVID-19, por edhe për familjet që janë ndihme ekonomike. Kemi gati edhe një paket tjetër. Një paket tjetër e cila do të dalë shumë shpejt, qoftë për të mbështetur të smurët, qoftë për të mbështetur të smurët, për barnat esenciale, qoftë për të mbështetur pavarësisht COVID-it, por në situatën e COVID-it, familjet në ndihmë ekonomike. Për njerëzit më në nevojë, situata është jo e lehtë. Dhe ne duam që atyre që janë në ndihmë ekonomike, deri në përfundim të kësaj flame, t'i bëjmë një shtesë të konsiderueshme të mbështetjes financiare. Rama ju përgjigj shkurt pyetjes nëse vaksina anti-COVID do të jetë falas për të gjithë. Po. I shoqëruar nga ministrat Ahmetaj dhe Manastir Liu, kryeministri Rama, pjesën kryesore të konferencës 120 minutëshe e rezervoi për të sulmuar opozitën. Presidenti i zgjedhur i Shtetit Bashkuar të Amerikës doli dhe paralajmëroi 200.000 vdekje të tjera. Pse nuk e ndalon Amerika zinxhirin e infeksionit me formulën e lulëzim derdimenit edhe me psalmet e Ilir Kushit? Pse? Bëni testime më shumë të ndaloni infeksionet? Po mirë, pse nuk e ndalon infeksionet Gjermania që ka bërë numrin më të madh testimeve dhe që ka një qeverisje në të gjitha pikpamjet ekselente? Pse? Po vjedhin ata me PPP, të gjithë. Duke i konsideruar kriminale për pjekjet për të ngjallur panik tek qytetarët, Rama nuk kurseu as sulmet ndaj presidentit. Një qet karagjozësh, ku njëri thot, ma jepni mua se ndaloj unë zinxhirin e infeksionit, tjetra del dhe thot, shkoni në përkisha xhamia se s'ka COVID. E tjetri del nga ana tjetër edhe thot, sa medalje do shpërndahen sot për të vdekurit. Pa folur për atë të pakallurin e pusetës lalëzit atje, që vazhdon me çmendurit e veta.